Visioni pasdites, le të shikojmë se për çfarë po flasim. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të Visionit të pasdites, ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe studion sot e ndajmë në këtë pjesë të dytë me Eva Brinjë. Ajo është një studiuese, duhet thënë e historisë, është kthyer pas në kohë për studim. Kthyer pas në kohë, është nga shpik makinën e kohës, u toka si do qefi është. Kjo do të dëgjuar pastaj. Si dhe më mua? Çfarë do na thuash? Ju veriu është pjesa e ilirëve të Mirfield. Jugu është jam përsëri ilir dhe ajo që vjen informacionin e sotëm. Si janë të Mirfield. Edhe nga shkenca të tjera dhe nga burime krejt të tjera është se sepse në planetin Tokë janë 6 investime kozmike. Po ishim te jugu i Shqipërisë. Pastaj e bën përfaqësohet nga lirët. Lirët po. Siç e shikon nuk thënë ilirët, po lirët. Lirët. Lirët sepse konstelacioni i lirit i cili është shkatruar nga Dragojnë dhe ato pse kanë dalë në Kush nga Dragojnë? Seriozisht e tha këtë? Kosmos në univers dhe kanë bashkëpunuar dhe me raca të tjera dhe është krijuar pasaj konfederata që mund ta keni dëgjuar tani që po mbron planetin. Po kuçedrat, po konfederata e kuçedrave. Është shumë e rëndësishme sepse në 12-ën normalisht duhet të ishte të kishte lvis poli. Normalisht, po normalisht ka lvis një pol tjetër më duket. Është ai momenti që ndodh në një herë në 26.000 vjet. Që vin Dragojnë. Edhe shkatrohet gjithçka dhe fillon nga fillimi. Moment jashtë sokësorët e kanë stopuar. Këto janë lajme që na vijnë nga e kaluara. Këto janë ato fakte më të rëndësishme që ke zbuluar nëpërmjet studimeve të tua, Eva. Për dhe zbulime. Nuk ka asnjë gjë të rastishme, absolutisht. Le të më thoshte dikush, për shembull, Isoja e këngës është mandër. Mandër. Isoja e këngës. Mandër është mënyra se si jepet zëri vibron dhe ato hap portale. Isot hapin portale, ha? Grupet polifonike që kanë alien aty. Mandra bëhen magjira, bëhen gjëra të ndryshme. Po. Mos na futa ndetesh. Dhe për shumë një lexues më thoshte për punën e Isos kur ja sqegova këtë më tha mua un kur mbaj Ison më shohin flokët përpjet. Edhe kur e dëgjon Ison ngrihen përpjet. Një efekt ka. Atij t'i hapet portali. E shikon ti hapet portali aty. Ja këtë nuk e dini për Ison. Edhe ngri ka qime përpjet.